Ok, su, faleminderit që ndjerë. Faleminderit për juve, vazhdoni. Natyrë mirë. Faleminderit. Ciao, të shihni. Ok, na pavali pa ust vogël. Telefonata të skat. Ti je në spotin tjetër pa. Tash ne vive pa bëm masat. Pra shiku të dashur. Na telefononi lidhe me temën nostalgjia e viteve 80-a, 90. Shini. E vogël ma. Nuk lart zali me hi këtu. Alo. Alo. Unë pak zali në televizorin. Ku e kanë? Që e në studio. Që e kanë? Që ti si ke punë? Ok, ti i li e ti se marrë mërë. He? Nuk e marrë mërë atëko. Nuk e marrë mërë se... Shka thuti, si të që ti s'duk me synin jetë? Ka qenë shumë bukur, shumë fort. Shumë fort, eh? Sa pashë këtë kasetën si që. Mirë, si duke teshe, si ka qenë asëherë? Asëherë ka qenë ma bukur së nuk. E pëse teshe, qa s'ka teshe, e qa ka pas asëherë? Pa, teshe ka gjermanesha. Pa, teshe ka gjermanesha një Ma, qa s'ka? Tësh, më gja? He? O për një përshëndet këtë më zafirë e rajoj. Mudesh? E me një rëndë diska? Aj, vaj si ja pyte zosh. Ja se vetë pyte zosh, vëse nuk jam zonë dhe iqë në Terezi. Kam lisë Skenderova, ka ka film në shumë shdo, Gjermanesha, ishe vërtet? A, du është mi vje Skendon? Okej. Ma ti, ti i ki pas shën, ka për e te. Kante s'ka pasen, okej. Ka që kërë, ka që kërë, ma rë Ai dai-o! Fica para aí que tem já! Ai! Sai! Sai o clutch e você é malo! Você é malo, vou te. Alô, presidente! Dobro dan! Dobro veche! Dobro dan! Estou com sua desnivacha! Quem? Sua! Yes, que se tito! Yes, Sam! Znaš i ko je na telefon? Ne znam da bi znao, kad bi znao, sad bi... Sjećaj se tamo, catwalk. Catwalk? Ja. Sjećam se... Znaš to? Jesi bio kod mene u catwalk? Jesam. Poznaš li Kiju? Kiju, kako da ne, jeste... Ja sam Jeleze. Gdje Jeleze? Jesi došao u Jeleze? Prvo malo zagonetke, pa onda... on ti je iz Konika. Jesi... Jesi iz Konika, iz Podgorice? Ne, ne, u čim sam? Pa jesi, znam, ali rodom si iz Konika. Ja tam iz Konika. To što sanjio malo, ali... San... Ja i ti ćemo u Minhen da razgovaram dalje. Može, može. Jesi sjećaš ti vremena? Eleze. Jesi gledao sad ovaj dokumentarni program, sjećaš se vremena ti? Ja. Čita je stula da koliko ja godina tek ima, ja sam tek 19. On ne može u diskoteku, sad je po prvi put još u diskoteku njemu. A pa dobro. Dobro Eleze. Dobro, ajde vidimo se onda. Hvala što si zvao. Ćao Eleze, vidimo se, čao. Pozdravi Kiju. On je nešto kao ja. Koliko ih možete, 20? Ne, on 19. Zgodan momak on. Da te vodi u Njemačku. Rada tjera. Non ce nessuno. Nëse nga regjina lemron që kena një videoklip nga Suat Mehmeti, le të shlojmë, bajmë një pauzë vogël sa të marrë pak ujë me pi, a dhe rikthejmë në studio. Pravimë pauzu, pas se opet vraqëm s'va më studio. Alo? Bashkë me antenat, në këtë nash kërqejnë, mira buzë që putën dhe ndahen, me natë të tëra nuk flej asun që sonte, nuk lashkën pasharë. Kam të qirë të spres, prej t'i ruzulli të kësor. Dashuria ime e parë. Dashuria ime e parë. E vazhët e kësaj, këngësime, jetë të jetën, lotë i klime. Të hëndroj ty, si një zokë, që hullesh në dritare dhe me të kam shumë rëfime nuk pësoj që jemi darë flas me të si të flas me ty dashuria ime parë dashuria
pa. Dashuria ime e pa. Pray for me, Dorothy, te cam dash tu ti pari. Pomlje pika, pray for this. Dorothy, mje to ne muha. Brava pliju, besoći je na studiju direkt. Pa, direkt. Sa večar jeni. Sa pa, na jem je zaješ, šak je vodi, a što? A? Jus jeni, a jeni mi. Mi je vala se i stel, stel, kafe, luka, pa kako sam. Okej, okay, mesin se ti i ri. A, jel ja vas jema, ti ne zanim kam je ti ri se, evo nekam hanjer kada bušin, kad sam vaj padi. Sa? Kad sam vaj padi. Boc je ge, mi kujem, boc. Neža, si kujda na takona. Ah, besa. Ajde, na dišta. A ti se pre një gjeri mujke në shkun Milu. Ko është 7 km dhe Milu. E i në fi për një ko uj. A ta është, ko është za druga, ka është Duganja. Aha, ti po... Tjera, tjera. Nesi në pa thalë për shkollat e turismit, po bu. A, dhe që. Edhe, unë kam punu, a ti ku kam punu. Ha. E kërë një bërët, zdi a kujtoni ju e shtu, në brekët të këshinit. Aha, ku ke punu? Okay. Fal njerë, ku ke punu? Fal se s'kam një. E kroni parat! Po pala, se për thonë, mish një kruj, se shumë. Po, kroni parat aty! Pa pa, aty! Oke, një gjatë! Kroni parat? Në, pa të thonë natër e mirë, e? Natër e mirë, e të dole të besohen të gjitha të shirat në jetën, bëshërtore, në dhe komtari, që të tare, e të je! Edhe aty! Edhe evropiane, kontinentale... Natër e mirë! Ok, presim telefonat e tjera, lutëm shiku të dashur dhe të casi pak për temën, për ta që dojmë me ba humor. Ne nga të graqëm gjithmonë, vesh, që kena... Unë thash pa thot kroni balës. Vesh e ka punu atë, alo, për shëndetje. Dobre veqe. Dobre veqe. Së frati. E, o nishtë ti? A, fenomenal nishtë ti. Jel? Iks. Ko, mi svi? A, ti se një morëm të nësot, në uqish ma u Albanë.